Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora, unë jam Besmira Pelushaj. Dita e sotme ka shënuar rritje të rasteve të reja me covid-19, 12 raste janë konfirmuar vetëm në Shkodër, mes të cilëve dhe një fëmijë 13 vjeçar. Në total, numri të infektuarve në Shqipëri shkon në 304 persona, ndërsa 7 prej tyre ndodhen në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë testuar 112 persona të dyshuar, prej të cilëve janë të konfirmuar pozitiv 27 raste. Deri në këto momente, në Shqipëri janë testuar gjithsej 2031 persona të dyshuar, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 304 raste. Mosha mesatare e rasteve pozitive është 15 vjeç. Lajmi mirë është që vazhdon të shtohet numri I të shëruarve nga sëmundja covid-19. Tashmë, listës të të shëruarve janë shtruar edhe 13 të tjerë, duke quar numrin në 89. Ju informojmë se në shërbimin e infektiv, aktualisht janë 73 të shtruar. 7 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Pjesa tjetër të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Gjatorëve të para të mëngjesit janë transportuar në spitalin COVID-2, shef qendroqi, 3 pacient nga spitali infektiv. Aktualisht në spitalin COVID-2, I cili do të ndjek rastet e rënda me insuficiencë respiratore, janë 4 pacient të shtruar, 2 prej të cilëve janë në gjendje të rënduar, janë të intubuar. Në të 2 spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbim 81 pacient. Harta të prekurve zgjerohet në Tiranë, Durrës, Fier, Kavaj, Lezhë, Mirdit dhe Shkodër. Siç shihet nga rastet e reja në 24 orët e fundit, rastet e Shkodrës janë dyfishuar, janë shtuar me 12 raste. Këto raste janë identifikuar në 2 rrethe familjare. Mes të tyre është edhe një fëmijë 13 vjeçar. Këto raste janë identifikuar fal gjurmimit të kujdesshëm të kryera nga epidemiologët e rrethit në terren. Mësimi online do të vazhdoj për të ngjithë nxënësit, ndërsa po shqyrtohet mundësia që këta të fundit të operojnë me një platformë të vetme. Ministria Besa Shahini ka sqaruar edhe procedurën që do të ndiqet për provimet e maturës shtetërore, të cilat mund të anullohen vetëm nëse izolimi do të zgjasë edhe gjatë muajve qershor dhe korrik. Ministria e Arsimit do të shqyrtojë unifikimin e platformave që përdorin mësuesit për të komunikuar me nxënësit që marrin mësim në këto ditë kur institucionet e arsimit janë të mbyllura. Ministria Besa Shahini tha se kjo do të ndihmojë nxënësit që të kenë mundësi të adresohen në një platformë të vetme, por që gjithsesi nuk do të shmanget përdorimi I rrjeteve sociale. Disa mësues përdorin Google Classroom, disa përdorin Zoom, disa përdorin Easy Talks, disa përdorin Edumondo e të tjerë. Dhe prind pyesin pse nuk është e mundur që të jetë një platformë vetme e cila përdoret nga të gjithë mësuesit për nxënësit e një shkolle specifike. Kjo është një ide e mirë dhe po e shqyrtojmë mënyrën më të mirë që ta zbatojmë në nivel shkolle. Lidhur me provimet e maturës shtetërore, Ministria Shahini sqaroi se ato mund të shtyhen vetëm nëse izolimi do të vazhdojë deri në muajt qershor korrik. Unë besoj se tashmë jemi qartësuar të gjithë se provimet do të mbahen. E vetmja arsye pse nuk do të mbaheshin provimet është nëse qëndrojmë të izoluar deri në qershor apo korrik. Kjo nuk e besoj se do të ndodhë, por nëse ndodhë, atëherë do të marrim një vendim tjetër. Deri atëherë, duhet të llogarisim se provimet kombëtare do të ndodhin, ne thjesht do të sigurohemi që temat të cilat nuk jemi të sigurt se janë zhvilluar aq sa duhet në kushte shtëpie, të mos jenë të vendosura në formë pyetjesh në testin kombëtar. Që prej datës 10 mars të gjitha institucionet arsimore në vend janë mbyllur si masë për të parandaluar përhapjen e COVID-19. 2 ditë më parë, qeveria shtyu vendimin për hapjen e shkollave deri në një moment të pacaktuar. Të ndodhur vetëm 5 kilometra larg Vlorës, banorët e fshatit Xhumerin po jetojnë ditë vështira. Kjo jo vetëm për shkak të masave kundër koronavirusit, por edhe varfërisë së madhe dhe mungesës së kushteve të jetesës. Ata shprehen se janë harruar nga shteti, ndërsa bëjnë apel për ndihmë.
Rruga e amortizuar në hyrje të fshatit, mungesa e ujë të pishëm, ndërprerja e herpashershme e energjisë elektrike, janë disa nga problematikat që shqetësojnë më së shumti banorët e fshatit Gjuherin, 5 kilometër larg qytetit të Vlorës. Por ndërsa frika nga covid-19 ka mbërthyer tashmë gjithë vendin dhe ku higjiena luan një rol kryesor në mospërhapjen e tij, mes përmes këtij fshati kalon kanali i ujrave të zeza, i cili çdo ditë bëhet burim infeksioni dhe një rrezik i shtuar për banorët. Ndërkohë që rregullat e reja të shtetërrethimit ua kanë vështirësuar dhe më tepër jetën banorëve të Gjuherinës, edhe ata që po e vuajnë më shumë këtë situatë janë të moshuarit, invalidët dhe njerëzit në pamundësi ekonomike. Këta pensionistë tregojnë se sa të vështirë kanë jetën, ndërsa pensioni që marrin nuk u del. Çfarë do bëjmë? Ku do vemi? Ju jeni pensionistë? Pensionistë. Po vete 15 kam, 7 vjet tani, shikoj rikështu lidhur. Burrin e kam pa ilaçe, po them. Shiko si ikën. Prit kur të vdesi se s'kam një lek në telefon, të them tyja që hajde me ma burrin. Banorët e fshatit që du m'japin mbështetje, ata janë për mbështetje për vete. Po bashkia e qytetit Vlorës? Bashkia nuk më shqasur të më thot një fjalë. Të më thot një fjalë të paktën ron apo së ron. Të gjithë banorët e fshatit Gjuherin kanë një të përbashkët, janë të harruar dhe pas një mbështetje nga Bashkia e Vlorës. Bashkia ka shpërndar 1500 pako ndihma me ushqime, por në fshatin Gjuherin askush nuk ka mundur të sigurojë diçka të tillë. Mungesa e vendeve të punës i kanë detyruar mjaft banor të largohen në emigrim, teksa ata që kanë mbetur ju duhet çdo ditë të luftojnë me skamjen, varfërinë dhe kushtet e mjerueshme të fshatit. Presidenti amerikan Donald Trump e ka krahasuar koronavirusin me një armik lufte dhe ushtria e tij po i përshtatet kësaj situate. Pjesëtarët të stafit kryesor po izolohen në bunkera apo në karantinë për të shmangur infeksionin në radhët operacionale. Ndërkohë, ju ftoj të mos largoheni nga Radio Televizioni Ora, pas pak do të kemi një intervistë me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Ushtria amerikane ka nisur të stacionojë një pjesë të stafit në bunkerë të sigurt, pasi pandemia e koronavirusit rrezikon infektimin e personelit kryesor. Sëmundja ka prekur deri tani rreth 250.000 qytetarë dhe ka vrarë mbi 6.000 amerikanë të gjithë vendin. Kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Zoti Basha, ju përshëndes, faleminderit që u bashkuat në edicionin e lajmeve në Radio Televizionin Ora. Ju përshëndes ju, stafin e Radio Televizionit Ora dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Zoti Basha, nëse do t'ishit ju në krye të situatës, çfarë do të bënit si prioritet numër 1? Do doja me lejen tuaj ta rifrazoja këtë pyetje. Çfarë duhet bërë tani? Çfarë është urgjente dhe menjëhershme për jetën, për shëndetin e qytetarëve? Kur bëhet fjalë për jetën e qytetarëve, gjithçka tjetër bie në plan të dytë. Dhe tre janë fushat kryesore ku sot duhet vepruar pa humbur fare kohë, sepse është humbur kohë e vlefshme. Janë humbur më shumë se 1 muaj e gjysmë kohë që kur plasi epidemia në Kinë, që kur u dhanë sinjalet e para, që kur nisi epidemia në Itali, që kur u bën kërkesat e para edhe nga opozita, dhe tashmë po humbet 1 muaj kohë që kur ne kemi planifikuar
propozuar dhe kërkuar masat ekonomike. Me 11 mars kemi propozuar paketën tonë parë të masave ekonomike. Ju deshën 2 javë qeverisë adoptonte një gjysmë pakete, e cila është 1/3 paketës Kosovës. I kërkuam me njëherë të bëj një paketë të dytë, e përshëndetëm si hap të parë, thamë që është e pamjaftueshme dhe i kërkuam një paketë të dytë. Ndërkohë Kosova sot ka njoftuar paketën e dytë, ndonse të parën e ka 3 herë më të madhe se Shqipëria. Paketa jonë e parë akoma nuk ka filluar të jap efektet. Sot është data 3 prill. Po bëhen më shumë se 3 javë që shumica e familjeve shqiptare janë të karantinuara, dhe kjo është pa diskutim një masë domosdoshme për të luftuar epideminë. Por karantinimi tyre, distancimi social, izolimi, vetë izolimi, mbyllja e bizneseve, si edhe një problem shumë të madh për ekonominë familjare, për të ardhurat, e një popullsie të goditur rënd nga kriza ekonomike edhe para se të vinte kjo epidemi. Ndaj ishte domosdoshme që java e parë e prillit i gjente të gjitha familjet në nevojë me një sasi minimale parash në kontot e tyre bankare të injektuara nga buxheti i shtetit. Ky ishte edhe thelbi i propozimit tonë, që buxheti i shtetit urgjentisht të ndërpriset çdo lloj aktiviteti tjetër, çdo lloj shpenzimi tjetër, dhe të gjitha fondet të shkonin në 3 drejtime jetike. E para, jeta e qytetarëve, pa diskutim. Dhe për këtë, shëndetësia dhe shëndeti i qytetarëve është prioriteti i parë që duhet financuar. Dhe këtu akoma ne jemi me mungesa të mëdha. Shikoni, Maqedonia ka bërë mbi 4000 teste. Ne jemi akoma në një numër pothuajse gjysma, më pak se gjysma e testeve të Maqedonisë. Testimi, nuk është vënë kot theksi te kjo. Pse? Sepse gjithë sakrifica për të qëndruar në shtëpi, për të qëndruar të izoluar, mund të na shkojë kot nëse ne nuk arrijmë të evidentojmë të gjithë ata që janë prekur apo janë infektuar apo janë bartës të virusit, dhe nuk ka rrugë tjetër për ta bërë këtë, përveç se testimit masiv. Mungesa e testimit masiv ndëshkon, penalizon të gjithë sakrificën e shqiptarëve. Ndaj kërkesa numër 1 që kam sot është urgjentisht të merren masa për të shtrirë testimin masivisht. Të bëhet mobilizimi të gjitha resurseve që në radh para ata që janë më të rrezikuarit, i gjithë personeli shëndetësor. Nga mjekët, kirurgët, infermierët, sanitarët, tek shoferët e ambulancave dhe çdo kusht tjetër. Së dyti, i gjithë personeli i forcave të rendit, i forcave të armatosura, i gjithë personeli i shërbimit administrativ që është në kontakt me njerëzit, të gjithë ata punonjës të sipërmarrjes private që janë në kontakt me njerëzit, të nënshtrohen testimit në mënyrë që të paktën ata të cilët edhe janë më të rrezikuar, po dhe janë, si me thënë, bartës potencial nëse janë të infektuar, të kenë mundësinë të dinë një orë më parë nëse janë të prekur, nëse janë bartës, nëse janë të infektuar nga koronavirusi. Çfarë do të sillte sipas jush testimin në masë i qytetarëve shqiptar? Do të sillte izolimin dhe përpjekjen për të ndërprerë zinxhirin e infektimit. Domethënë, nëse ne qëndrojmë në shtëpi është gjysma e punës. Nëse të infektuarit nuk izolohen, edhe brenda familjes, apo në ato raste ku kanë nevojë për ndihmë mjekësore nuk mjekohen, atëherë kjo sakrificë shkon dëm. Ndërprerja i zinxhirit të infektimit si parakusht për të ngadalësuar përhapjen e mëtejshme dhe agresive të virusit kërkon testim masiv. Dhe pa diskutim kjo kërkon që testimi të jetë prioritet, siç është Maqedoni. Ku siç e thash, ndonse ka filluar me vonesë, më vonë se Shqipëria, ka më shumë se 2 fishin e numrit të testuarve krahasuar me Shqipërinë. Shikoni çfarë ndodhi dje në Shkodër. Shifrat që ka deri më tani Shqipëria, reale apo keni ju të dhëna të tjera edhe nga rrethet për një tjetër numër të prekurish nga COVID-19? Pyetja është fare thjesht për çdo shqiptar. Nëse ne nuk testojmë në mënyrë realiste, si mund ta dimë që kjo është për masa reale? Edhe vetë mjekët po thonë që kjo është maja e icebergut. Dhe merrni shembullin e dieshëm në Shkodër. 15 testuar, 12 infektuar. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që Shqipëria shumë vonë me testimin. Po pse nguron sipas jush qeveria për testimin? Më falni? Pse nguron sipas jush qeveria për të kryer testim të plotë dhe në masë? Nuk dua të hyj në arsyet pse nguron, sepse sot nuk kam kohë të merrem me analizat e sjelljes e veprimeve apo mos veprimeve të qeverisë. Detyra kryesore e opozitës dhe imja si kreu i saj sot është bëj presionin maksimal publik që qeveria të hedh hapat që duhet hedh. Prandaj thirrja ime sot është të braktisë menjëherë politikën e testimeve të ulta dhe të adoptoj testimin masiv, i cili tani kudo, edhe në rajon, edhe në Europë, duket se është përqasja që ndihmon më shumë në frenimin e virusit. Së dyti, të përshpejtohet çdo marrje dhe vënien në përdorim e dy elementeve të tjerë për shëndetësinë, pajisjeve mbrojtëse për mjekët dhe pajisjeve kuruese
njësive të reanimacionit, përfshirë këtu edhe njësive të ventilatorëve të respiratorëve, në mënyrë që numrit në rritje të pacientëve kemi mjaftueshëm kapacitete për t'ju përgjigjur. Dhe tani vim tek paketa ekonomike. Ju e keni ngritur këtë problematik të testimit edhe në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë. Çfarë ju tha kryeministri? Nuk kam ndërmend të futem në komente të mbledhjes, sepse ju e dini që mbledhja edhe ligjërisht është sekret, por duhet ju them që asgjë që nuk kam ndarë me qytetarët përmes medias dhe me median, nuk kam mbetur pa ndarë edhe në Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Tani çështja qëndron këtu. Kjo emergjencë kërkon që ne të ecim mundësisht 1, 2, 3 hapa përpara, po jo ta ndjekim nga prapa. Sot është data 3 prill. Asnjë ose shumë pak nga efektet e aktit normativ të qeverisë, gjithsesi me vonesë, por të mirëpritur si hap parë, nuk po jep efekte. Çfarë nuk shkon me këtë plan, zoti Basha, konkretisht? Ajo që dua të them sot është që numri i mesazheve që po marr në celularin tim, në Facebookun tim, të bashkëpunëtorëve të mi, për familje të cilat janë në gjendje të mjerueshme për bukën e gojës, po rritet në mënyrë të frikshme. Natyrisht, me aq mundësi sa kemi, edhe po kontrollojmë dhe po ndihmojmë. Po shoh dhe raportimet tuaja, raportimet e mediave të tjera. Domethënë pas 3 javësh pa ndihmë dhe pa siguri për të ardhurat e tyre, pas rënies konsumit dhe mbylljes biznesit, pas de facto, faktikisht daljes si të papunë të një numri edhe më të madh kryefamiljarësh dhe qytetarësh, kemi rënje të konsumit, kemi rënje të ardhurave dhe kjo po reflektohet drejt për drejt në të kurrin e ekonomive familjare shqiptare. Prandaj kemi insistuar dhe insistojmë që ajo paketë fillestare që mbulon maksimumi 1/3 e nevojave të Shqipërisë, e para të zgjerohet me njëherë dhe e dyta mos të mbetet në letër. Njerëzit kanë nevojë për këto financa. Dhe zgjidhja nuk është ti kërkosh të rregullohen me njëri tjetrin. Zgjidhja është të ndërpresësh çdo lloj shpenzimi, çdo lloj angazhimi tjetër financiar dhe ta çosh të gjithën këtu. Njësoj si një familje kur është në hall. Çfarë bën? Mblidhemi, një familje kur është në hall ka fjalëbije një shpenzim të madh për të bërë. Apo ka një borxh të madh për të larë. Çfarë bëjmë? Mblidhet dhe shikon çfarë mund të bëjmë. Çfarë shpenzimi mund të ndërpresim? Çfarë mund të shesim për ta përballur këtë hall? Dhe kjo është ajo që kemi kërkuar për familjen e madhe, për shoqërinë, ku administratori ka për detyrë pikërisht të bëjë këtë, të ndërpres çdo lloj shpenzimi tjetër. Çfarë shpenzimi duhet të ndërpres konkretisht? 120 milionë euro kontrata koncesionare. Pse ngurrohet, po hymë në muajin e dytë të epidemisë, pse ngurrohet të anullon këto 120 milionë kontrata koncesionare? A mund të ndërpriten shërbimet ndaj qytetarëve, zoti Basha? Po çfarë shërbimesh e keni fjalën? E keni fjalën për kontrata afera të pastra. Një pjesë për tyre ka të bëjë me kontrata ndërtimi 3 fish 4 fish çmimin. Një pjesë për tyre ka të bëjë me para që hidhen për gjëra që s'ekzistojnë. Incineratori Firit nuk ekziston. Pra nuk bëhet fjalë, të janë justifikime të kota. Cilat shërbime të tjera duhet të ndërpriten si koncesione? Të 12 kontratat koncesionare, të 10 oligarkëve, 120 milionë euro për këtë vit vetëm, se bëhet fjalë për miliarda në shtrirjen e tyre kohore, janë një rezervë e cila duhet vendoset urgjentisht në funksion të epidemisë, në funksion të krizës, në funksion të jetës dhe shëndetit qytetarëve. Plus 40 operative, 20 milionë euro nga shpenzime operative, plus 100 milionë euro nga investime publike të planifikuar për këtë vit, përbëjnë 260 milionë euro. Pyetja është fare thjesht. Po Kosova ku e gjen mundësinë që të bëjë një paketë 3 herë më të madhe si Shqipëria, kur ka një buxhet 2 herë më të vogël se Shqipëria? Pra, buxheti i shtetit të Kosovës, i Republikës Kosovës, është 2 herë më i vogël se Shqipëria. Paketa e parë është 3 herë më e madhe se Shqipëria. Dhe çfarë bën me këtë paketë? Financon 50% të qerave të atyre bizneseve që janë mbyllur. Ndërsa këtu hidhen hapa të cilat e heqin përgjegjësinë nga qeveria dhe e kalojnë në hapa që mund të çojnë në përplasje mes njerëzve. Pa diskutim që qeramarrësit janë në vështirësi. Prandaj kemi propozuar për 3 javësh që ata të financohen, të subvencionohen, të kenë një pagë, një përfitim minimal për qeran, për dritat, për ujin. Po në vend që të ndodh kjo, në vend që të zgjidhet qesja për qytetarët, vazhdon të mbahet e lidhur qesja për... Më falni, vazhdon të mbahet... Më falni, si u dëgjoj, më falni një sekond, më falni. Sa ta mbyll mendimin, një fjalë. Në vend që të hapet qesja për qytetarët, vazhdon mbahet e mbyllur qesja e koncesioneve. Urdhroni, lutem.
Ku do të gjenden këto para, sepse qeveria Sa po ju a thash, 120 milion euro të koncesioneve, 100 milion euro të investimeve publike, 20 milion euro shpenzime operative, si fillim, 260 milion euro. Më fani, ku I gjeti Kosova parat? Pra, parat janë, po do të ketë një vullnet për të ndihmuar qytetarët, për ndihmuar, kjo është një betejë për jetën. Nuk pyet pra zgjedhjet, duhen marrë vendime të mëdha, duhen marrë vendime të shpejta. Nuk mendoni se anullimi I koncesioneve sjell një grop në buxhetin e shtetit më pas? Po si e mendoni gropën? Gropën e kanë sjell koncesionet. Janë koncesionet ato që kanë gërmuar gropën, jo tani. Kanë 2-3 vjet. Pra, ju thoni po paguhen koncesionarët dhe jo shërbimet nga qeveria. Ajo që po them është fare e thjeshtë, që kur jemi një kohë lufte për jetën dhe shëndetin e qytetarëve, jo koncesionet, po çdo lloj shpenzimi tjetër duhet anulluar dhe duhet çuar në drejtim të këtyre 3 prioriteteve: shëndetit, jetës dhe mirëqenies së qytetarëve. Dhe pa bërë këtë, ne do të vazhdojmë si Shqipëri të jemi disa hapa mbrapa Kosovës, nuk po krahasohemi me vende tjera. Sot Kosova ka njoftuar se do të bëjë një paketë tjetër ndihme. Ndërkohë paketa jonë e parë, anemike, e dobët, që në parim duhet ndihmojë 1/3 e shqiptarëve, akoma nuk ka filluar të japë efektin e saj. Ju thoni që këto 260 milion euro janë zgjidhja për të gjitha problemet që kemi ne sot? Jo, as pak nuk e thash dhe nuk mund ta them. Ajo që po them është që qeveria ka detyrë esenciale jetën, shëndetin e njerëzve, aq më tepër në kushtet e një emergjence kombëtare. Dhe në këto kushte kemi propozuar një sër masash, disa prej tyre janë pranuar në parim, madje janë kthyer edhe në vendime. Këto vendime duhet zbatojnë një orë më parë. Të thuash që do të jap lek atyre që ju janë mbyllur bizneset për shkak të masave, atyre që kanë mbetur pa punë për shkak të masave, që do të dyfishojnë ndihmën ekonomike. Por ndërkohë jemi në 3 prill dhe këto vendime akoma nuk zbatohen, do të thotë që janë vendime në letër. Njerëzit duhet prekin efektin e këtyre vendimeve. Pra gjëja e parë që po them është, ajo paketë ashtu siç ishte duhet zbatohet. E dyta që e kam kërkuar prej 23 marsit është që menjëherë të bashkangjitet një paketë realiste për nevojat. Sepse me paketën aktuale ndihmohet vetëm 1 në 3 bizneset mbyllura. Me paketën aktuale ndihmohet vetëm 1 në çdo 2 familje që janë pa asnjë lloj të ardhure në ndihmë ekonomike. Me paketën aktuale ndihmohet vetëm 1/10 e atyre që janë në kushte papunësie. Pra, është e pamjaftueshme si paketë. Cilat janë propozimet tuaja për të ndihmuar pjesën tjetër që ju po përmendni? Është pikërisht dedikimi i mjaftueshëm fondeve, që ata që kanë mbetur pa të ardhura, sepse janë të vetpunësuar apo sepse biznesi tyre është në pamundësi për pagesë, të përfitojnë urgjentisht pagën minimale si pjesë e një pakete ndihme. Dhe kjo kërkon që paketa ndihmës të jetë paktën 3 fishi I kësaj që është. Njësoj si në Kosovë, njësoj si në Maqedoni, ku është edhe më e lartë. Pra, nuk ka nevojë të bëjmë krahasime fantastike me vende tjera. Mjafton të krahasohemi me 2 vende fqinje të rajonit, me sfidat ngjashme dhe mundësitë ngjashme. Dhe aty të kuptojmë se rezerva që duhet përdorur është rezerva e anullimit e 120 milion eurove kontrata koncesionare. Ridedikimi të paktën 40 milion eurove shpenzime operative. Kemi parë gjëra të çuditshme, të papranueshme këto ditë. Keni një koment, zoti Rama thotë se kjo është një dhe këngë dedikimi gjinkallash. 100 milion eurove shpenzime për investime publike, këto 260 milion euro urgjentisht të zhvendosen tek shëndetësia, tek njerëzit e nevojë dhe tek bizneset, tek ekonomia, që ka të bëjë drejt për drejt me aftësinë e tyre për të paguar të punësuarit apo të vetpunësuarit me konsumin dhe me ekonominë familjare dhe ekonominë kombëtare të shqiptarëve. E keni sjellë dhe risjell këtë propozim, zoti Basha, keni një koment për deklaratën e zotit Rama që thotë se kjo është një këngë gjinkallash? Tani, gjëja më e gabuar për dikë që ka këto përgjegjësi në këto kohë të vështira për shqiptarët, është harxoj kohën e tij dhe kohën televizive dhe kohën e shqiptarëve duke sulmuar ata që propozojnë zgjidhje. Nuk kam absolutisht asnjë minutë kohë për të humbur me retorik boshe. Dhe nuk është koha që të tregohet nervoz dhe agresiv me opozitën. Është koha që gjithë energjinë e tij ta fokusoj për të ndihmuar njerëzit, dhe njerëzit nuk ndihmohen as duke I krijuar iluzione që nuk realizohen, as duke ju shtyr hallin, po marrin propozimin për qerat, që nisi dje si propozim për bllokimin për mospagesën e qerave. Po pyesja, mendoni se funksionon? Që nisi me bllokimin e qerave dhe pas reagimit popullor, por dhe reagimit opozitës, u konvertua në shtyrje. Po dakord, shumë mirë, shtyrje.
Po pas 2 muajsh, këta që s'paguajnë dot prillin dhe majin, ku do t'i gjejmë parat për të paguar në qershor? Në korrik, në gusht. Po njerëzit nuk po paguajnë dot 2 faturat e energjisë elektrike kur ju mblidhen bashkë. Jo t'i shtosh tani edhe 2 faturat qeras apo 3 faturat qeras. Ku do t'i gjejmë? Duhet një sens realizmi, nuk mund t'jenë gjëra që i hedhim në ajër, se kështu na e thot mendja në mëngjes, e ndryshojmë në darkë, pastaj e kthejmë në një akt qeveritar të pazbatueshëm, se kjo është ku rafsha mos u vrafsha. Kjo është të braktisësh detyrën, të braktisësh përgjegjësinë. Dhe nuk mund braktisësh njerëzit në këtë mënyrë. Sepse qiramarsit janë ata të cilët goditen të parët, janë ata të cilët duhet të mbështeten të parët. Por dhe qiradhënësit. Një pjesë e mirë e qiradhënësve jetojnë me atë qira. Nuk janë të gjithë njerëz që jetojnë në bollëk. Por në qoftë se ti e ndërpret këtu zinxhirin normal të funksionimit, pra vendos që në vend që të paguaj shteti, siç e thash, nga parat e koncesioneve, nga parat e investimeve publike të panevojshme dhe të shpenzimeve operative, ti i thua mos paguaj dhe shtyja. Nuk është kjo zgjidhja. Nuk është zgjidhja ta zhvendosësh hallin tek njerëzit dhe të shtysh njerëzit në përplasje me njëri tjetrin. Qiramarsit ka nevojë për ndihmë financiare, këtë kemi kërkuar tash 3 javë. U prit 3 javë dhe pastaj me 2 prill i thuhet mos paguani qiran. Po mirë, se paguajti muajin e parë, se paguajti muajin e dytë, me çfarë do ta paguaj muajin e tretë, 4, 5, qiran e rritur, plus pjesën e qiras që nuk ka paguar. Me çfarë do ta paguaj? Dhe ndërkohë kjo pagesë e cila do të merreshte nga qiradhënësi dhe do të derdhej në ekonomi, edhe kjo krijon një grop në konsum. Pra nuk është zgjidhje, është mungesë totale aftësie, vizioni për të përballur me problemin. Është një problem i madh pa diskutim. Nuk është një problem i lehtë, nuk është një zgjidhje e lehtë, nuk është një vendim i lehtë. Po prandaj e kryeministër, që të marrësh vendime të vështira në kohë të vështira. Dhe vendimi që ne kemi propozuar prej fillimit është që për këto shtresa që janë pamundësi totale për të paguar qira, për të paguar energjinë, për të paguar ujin, për të paguar ushqimin, të garantohet minimumi jetik. Kemi bërë dhe llogaritë se si garantohet ky minimum jetik. Dhe ju kemi thënë se ku janë parat në buxhetin e shtetit. E gjithë kjo kaçurrele e madhe bëhet tani, e gjithë kjo spirale e madhe bëhet për të mos prekur këto koncesionet. Pra ti thua, unë nuk prek lekët e 10 oligarkëve, unë nuk futem në sherr me 10 oligarkët, futuni ju në sherr me njëri tjetrin. Kjo nuk është politikë e përgjithshme. Kjo nuk shërben as për të lehtësuar hallin dhe problemin e qiramarsve. Zoti Basha, pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, kryeministri tha se gjithçka diskutimi aty ishte shumë konstruktiv, përse në këto ditë duket sikur ka më shumë tensione mes jush. Nuk ka tension fare midis nga ana ime në raport me kryeministrin. Nëse ka ai tension në raport me opozitën, pyeteni atë. Unë s'kam asnjë tension me Edi Ramën. I uroj shëndet, i uroj forcë, i uroj fokus dhe energji që të bëj punën ashtu siç duhet. Këtë kërkoj unë, të bëj punën siç duhet. Unë kërkoj të ndihmoj njerëzit. Kjo është edhe misioni, detyra dhe objektivi im. Bëjmë gjithçka për të ndihmuar njerëzit. Dhe është detyra ime të them që nuk ndihmohet në këtë mënyrë, nëse kështu i gjykojmë. Dhe ne gjykojmë se njerëzit nuk ndihmohen, duke ju thënë, ju mos paguani qiran 2 muaj, paguani me këste pas disa muajsh, pa ju dhënë asnjë zgjidhje, ku do të gjejmë parat për të paguar pas disa muajsh. Po këta që pristin qiran për të paguar një borxh apo një kredi në bankë, çfarë do bëjnë? Pra, zgjidhja nuk bëhet duke shtyrë gjithmonë përgjegjësinë tek tjerët, duke shpikur gjithmonë përgjegjës tjerë, duke i hedhur gjithmonë fajin tjerëve dhe pastaj duke treguar me gisht opozitën. Nuk është zgjidhje, kjo është harxhim kohe. Nuk ka kohë kryeministri të harxojë me këto gjëra. Duhet fokusohet. Duhet gjithë energjinë dhe vëmendjen e tij ta ketë tek njerëzit, ndihmoj njerëzit. Dhe ne kemi dhënë kontributin ton pozitiv, ta marri, ta shqyrtoj. Këtë kërkesë i bëra edhe në Këshilli të Sigurisë Kombëtare. Merri, shqyrtoj propozimet, adoptoj propozimet, se nuk kemi, si jemi sot në kontest elektoral, po mundohemi të japim kontributin ton si opozit për të ndihmuar njerëzit. Jeni të kënaqur me ato që ka adoptuar deri më tani qeveria nga propozimet? Nuk jam i kënaqur me mënyrën se si po administrohet kriza, sepse edhe propozimet tona, cilat i ka adoptuar, për cilat pastaj na ka sulmuar, që mendoj që është e pandershme, nuk po zbatohen. Një pjesë për tyre nuk po zbatohen. Nuk ka rëndësi të bëhen letër, rëndësi ka që njerëzit ta ndjejnë dorën e shtetit. Dhe siç po e shikoni, dhimbja dhe vuajtja po thellohen, sepse frigoriferet po zbrazen, xhepat po zbrazen, kontot po zbrazen, tavolinat po zbrazen, njerëzit janë të rënduar edhe nga ana psikologjike pas një kohë kaq të gjatë izolimi, dhe tani nuk është koha as të ngrem tonet, as të kalojmë në gjuhurrëtie,
S'është ky misioni i qeverisë, as i kryeministit, as i zëvendës kryeministit, as i ministrave. Misioni i tyre është fokusohen tek njerëzit. Opozita këtë po bën, po ju jep, në fundit po ju jep propozime që do t'i zbatojnë ata. Nuk do i zbatojmë ne këto propozime, ata do t'i zbatojnë. Dhe propozimet tona janë në një drejtim, tek jeta, tek shëndeti, tek siguria e njerëzve. Do të kërkoja mirëkuptimin tuaj vetëm për një hapësirë të shkurtër publicitare. Patjetër. Ky është Radio Televizioni Ora. Për një akuzë që ka ngritur zëvendës kryeministri zoti Erion Braçe sa i përket pagesës së qerave. Mos u lodh, se nuk kam ndërmend merrem as me akuzat e kryeministrit, as me akuzat e vargësve të tij. Nuk kam ndërmend të harxoj kohën time, kohën tuaj, kohën e qytetarëve me akuza politike. I bëj thirrje kryeministrit, zëvendës kryeministrit, ministrave, të gjitha autoriteteve shtetërore, mos të harxojnë asnjë sekond kohë duke sulmuar opozitën. Të marrin ato ide, ato plane që ju parashtrojmë, dhe çfarë shohin se është realizueshme dhe zbatueshme ta vënë në zbatim. Kjo është detyra e tyre. Detyra jonë është që të kërkojmë dhe të bëjmë transparencën para publikut. Të kërkojmë që të marrin masa, siç kërkuam dje, që të marrin masa mos i lënë njerëzit në kakavi e në pikat e tjera kufitare, po t'i lënë të futen të shkojnë në shtëpitë e tyre. Siç po ju kërkojmë të rrisin numrin e testimeve. Siç po ju kërkojmë që urgjentisht marrin masa që të shkojnë parat tek njerëzit, tek bizneset e mbyllura, tek familjet në nevojë, që mos të ketë familje që të vuajnë për bukën e gojës, që mos të ketë familje të ekspozuara ndaj kushteve më të papërballueshme dhe pastaj të shtojmë me duart tona bilancin e dhimbjeve dhe vuajtjeve që po na shkakton kjo krizë. Nuk kemi ne absolutisht kohë për të humbur në konteste politike dhe në cicmice dhe fatkeqësisht mund të them që është e turpshme që qeveria të angazhojë çfarëdo burimi njerëzor, qoftë nga niveli lart politik, qoftë nivele tjera që i ka, për të marrë me sulme ndaj opozitës, nuk është kjo detyra e qeverisë. Ne po vuajmë si një familje madhe, ne duhet të përballemi me këtë si një familje madhe. Administratori i kësaj familje ka një dhe vetëm një detyrë. Ju a thash edhe një herë, si një familje në hall, kemi këtë hall, kemi këtë borxh, s'kemi mundësi, çfarë do bëjmë? Ku do presim? Ku do shesim që të paguajmë nevojat e domosdoshme. Dhe nevojat e domosdoshme sot janë financimet mjaftueshme për shëndetësinë, financimet mjaftueshme për familjet në nevojë, se është 3 prill, nuk është më 11 mars ku bëm propozimin tonë të parë, dhe nuk kam parë asgjë, kam parë disa paketa shumë të vogla ushqimore, të cilat nuk janë të mjaftueshme. Dhe mbi të gjitha është edhe domosdoshmëria për të planifikuar çfarë do të ndodhë me ekonominë pak më vonë. Dhe ky nuk është momenti as për të marrë me sulme ndaj opozitës, as për të marrë masa gjysmake apo të paqarta të cilat shtin në konflikt njerëzit. Është shumë e thjeshtë gjëja. Këta qeramarës ka nevojë për subvencione nga shteti, nuk është zgjidhje shtyrja e qeras, se prap duhet paguhet, nuk është shtyrja zgjidhje. Cila do të ishte zgjidhja pra? Subvencionimi që kemi propozuar që prej datës 11 mars, i gjithë familjeve në pamundësi pagese, të përllogaritur, me shuma të cilat... Për familjet apo edhe për bizneset, zoti Bashkë? Edhe për bizneset, pa diskutim, se një pjesë e bizneseve janë dhe qeramarrës tek shteti, të filloj aty gjëja, sepse nuk mund të ecet me dopjo standarte, nuk mund të ecet me standarte dyfishta. Prandaj, këtu nuk ka kohë për të humbur, nuk ka kohë për VKM-ra që nuk zbatohen, akte normative që nuk zbatohen, apo akoma më keq i shtyrë njerëzit në pasiguri dhe në përplasje me njëri tjetrin. Po të gjitha këto pagesa nuk e çojnë vendin në kolaps sepse duhet menduar edhe për nesër. Zonjë, vendi është në kolaps. Ajo që duhet bëjmë ne është të kufizojmë sa është e mundur dëmin në jetë dhe shëndetin e njerëzve, të kufizojmë sa është e mundur dëmin në ekonomi. Dhe për të bërë këtë të mundur, gjëja e parë dhe e domosdoshme, për cilën po ngurohet në mënyrën më të papërfytyrueshme, është anullimi atyre 12 kontratave, që nuk janë shërbime, po janë afera. Dhe ato 12 kontrata me njëherë çlirojnë 120 milionë euro në dispozicion të qeverisë për të dedikuar për njerëzit. Pra në kushtet kur të gjithë duhet të sakrifikojnë, duket sikur vetëm 10 oligark nuk po sakrifikojnë. Absolutisht. Në qoftë se i kërkon njerëzve
të ndërmarrin sakrifica të tilla siç po i ndërmarrin. Në qoftë ata goditen për rezultat të këtyre sakrificave në ekonominë e tyre, minimumi që duhet bërë është që përfituesit e mëdhenj të buxhetit të shtetit duhet jenë ata që ju kërkohet sakrifica e parë. Dhe nuk është fare sakrificë. Në fakt, është një rast jashtëzakonisht i përshtatshëm në kushtet e emergjencës të fatkeqësisë natyrore, jo vetëm të pezullohen, por të anullohen këto kontrata. Se efekti i këtyre kontratave për 10 vite të ardhshme është me miliarda euro. Prandaj duhet vepruar me urgjencë, nuk ka kohë për të humbur. Nuk bëhet fjalë për rishikime akademike, nuk bëhet më fjalë për thirrjet që bënim ne ka tash 2 vjet anullo koncesionet thjesht sepse janë korruptive. Sot bëhet fjalë për bukën e gojës. Koncesione nuk anullohen shumë lehtë dhe çështjet mund të shkojnë edhe me padi, që më pas për të janë të gjitha alibira në kushtet e emergjencës, më falni, në kushtet e emergjencës. Kur ti e vetes të drejtën të ndërhysh në kontratat mes privatit, kur ti urdhëron masa të tilla të rrepta, nuk pas ke fuqinë të anullosh koncesionet, kjo është një alibi, unë nuk kam dëshirë të futem në anën juridike të kësaj, sepse mund të futem fare mirë, po është pikërisht gjendja e fatkeqësisë natyrore që jep mundësinë kryeministrit të anullojë të gjitha koncesionet, të gjitha PPP-t dhe të çojë të gjitha paratë destinuara apo të planifikuara në këtë drejtim për nevojat akute të vendit. Dhe kjo është kërkesa, kjo është thirrje. Këtu nuk kemi kohë për lojra. Këtu nuk kemi kohë. Dhe prandaj refuzoj të përgjigjem sulmeve, se këtë duan. Të përgjigjem sulmeve thonë filluan këta me njëri tjetrin. Jo, nuk më intereson fare mua. Le të shajet, shfryt gjithë ditën nëse ndihet mirë, por të marr vendimet në dobi të shqiptarëve, të jetës shqiptarëve. Këtë po i kërkoj. Nëse e ka sport preferuar të shaj opozitën e të fyje, e të shpif ndaj opozitës, ndaj meje dhe kjo e bën të ndihet mirë, halal. Ju keni bërë edhe ka njerëz të cilët kanë sporte të ndryshme, sporti i tij preferuar është shaj opozitën, le ta shaj. Bashkë me ministrat e tij. Është harxhim kohe, është harxhim energjish, po të paktën të marr masat për ndihmuar njerëzit. Këtë po i kërkoj. Zoti Basha, ju keni bërë edhe denoncime. Është diçka nga e cila nuk mund të tërhiqem unë, se ky është interesi i njerëzve. Sot nuk flasim për interesat e Partisë Demokratike. Por në këtë moment që flasim, kemi një numër shumë të madh familjesh që kanë patur shumë më pak ose as pak për t'u dhënë fëmijëve në mëngjes. Kjo duhet na shkundë. Jo trim të merremi me njëri tjetrin. Dhe pikërisht në këtë moment ju keni bërë edhe denoncime, është momenti i përshtatshëm sepse i referohem tenderit 15 milion euro të bërë nga qeveria për furnizimin me ushqime rezervë të ushtrisë të shtetit. Ato ushqime duhen blera. Ishte pikërisht ky momenti për të bërë këtë lloj denoncimi? Cilin denoncim? Çfarë kemi denoncuar? Denoncimi që i keni adresuar Ministrisë së Mbrojtjes. Po dakord, për çfarë është denoncimi? Nëse mund t'ju pyes. Për blerjen e ushqimeve. Kemi thënë që mos blien ushqime? Për procedurën e tenderit, për shpejtuar. Për çfarë procedure, nëse mund t'ju pyes? E ka sqaruar edhe ministrja në këtë rast dua t'ju pyes, a ka qenë një tender pa negocim për shkak të emergjencës? Pa negocim, dakord, jemi dakord që jetë pa negocim. S'kemi kontestuar këtë. Çfarë kemi thënë? Ne kemi thënë që nga 35.000 kompani që ofrojnë të shërbim në Shqipëri, u zgjodh një kompani në Maqedoni, e cila deri para 6 ditësh merreshte me ndërtim dhe kompjutera. Dhe administratori i kësaj kompanie ka dhe një kompani bastësh. Dhe pyetja jonë ishte, pse nga 35.000 kompani që ofrojnë të shërbim, pse nuk e negociuat me njërin prej tyre, po shkuat deri në Maqedoni, për t'ia dhënë një kompanie, e cila 6 ditë para tenderit, merrej vetëm me ndërtime, me kompjutera dhe administratori i cilës merret dhe me baste. Kjo është pyetja. A është pyetje legjitime në gjykimin tuaj, si mendoni ju, si qytetare? Jo, pyetja si ka dhënë përgjigje ministrja edhe kryeministri. Cila është përgjigja sipas jush? Po besoj e keni ndjekur përgjigjen e zonës gjatë. Po s'kam marrë përgjigje. Në vitin 2010 edhe Partia Demokratike është detyruar të merrte vendime të tilla. Ja t'ju them unë tani ku qëndron gënjeshtra këtu. Është e vërtetë që në gjendjen e emergjencës natyrore bëhet vendime të tilla. Por duhet keni parasysh këtë, që është fare e qartë. Më falni vetëm një sekondë. Tenderi i vitit 2010, pa diskutim, nuk kemi kontestuar ne që në kohë emergjencë duhet bërë në mënyrë të tillë. U mor nga një person i cili kishte kontrata të ngjashme dhe merrej me atë aktivitet, dhe në fakt personi ka qenë kandidat i Partisë Socialiste për komunën Shëngjergj. Po. Nexmedim Balla, nëse nuk gabon, është emri i tij. Pra, Partia Demokratike zgjodhi një kompani e cila kishte kontrata të ngjashme dhe dha asaj kompanie në Shqipëri, kur ishim pushtet, për të administruar një situatë të ngjashme emergjence. Pra, nuk kemi kontestuar ne këtu nevojën për të vepruar shpejt. Ne këtu pyesim si ka mundësi nga 35 kompani në Shqipëri, ju gishti një kompani në Maqedoni,
edhe një herë po ju them, e cila merrej deri 6 ditë para tenderit vetëm me kompjuter dhe me ndërtim. Kjo a ju duket e çuditshme ju? Jo, çështja nuk është më pyesni mua, më duket e çuditshme për ta sqaruar, sepse ka pasur akuzat ndërthjellta nga të dyja palët, edhe e gjykojnë edhe qytetarët. Nuk ka fare akuzat ndërthjellta, ka një pyetje që ka mbetur pa përgjigje. Dhe zonja ministre dje ka sulmuar, ka shpifur, ka sulmuar, por nuk ka dhënë përgjigje. Një përgjigje thjesht mund ta japi. Pse zgjodhi një kompani që 6 ditë më përpara merrej vetëm me kompjuter dhe ndërtime? Dhe çfarë dokumentash apo faktesh ka Partia Demokratike që ky është një tender që është bërë në mënyrë abuzive? Sa po ju a thash? Pra niseni vetëm nga ky fakt. Po mendoj se domethënë nuk kanë nevojë të jesh as specialist i prokurimeve, as jurist, mendoj që shumica dërmuese shqiptarëve, socialistë demokratë pyesin veten, ore nga 35.000 kompani që kanë në Shqipëri që merren me këtë aktivitet. Pse shkove te një në Maqedoni, e cila deri para 6 ditësh nuk merrej me këtë aktivitet, po merrej me kompjuter dhe ndërtime. Është e qartë apo jo? Pyetja është e qartë, presim përgjigjen. Kaq kemi kërkuar përgjigje. Përgjigjen e meritojnë shqiptarët, se janë paratë e shqiptarëve, ato 1.5 milion euro janë shqiptarëve dhe ushqimi po blehet për shqiptarët. Kaq kemi kërkuar, na ktheni përgjigje për këtë. 3 ditë kanë heshtur, ditën e 4 dalin dhe sulmojnë. Harxojnë kohën e tyre, harxojnë kohën tonë dhe nuk bëjnë transparencë për paratë e shqiptarëve. Kaq e thjeshtë është. Zoti Basha, i përmendët edhe masat që ka marrë deri më tani Kosova sa i përket përballjes me pandeminë. Çfarë ju ka bërë përshtypje nga vende të tjera në masat paraprake që janë ndërmarrë deri më tani dhe që mund të shfrytëzonte edhe si modele Shqipëria? Që gjithçka është fokusuar te 3 prioritete kryesore. Në radh parë tek shëndetësia, sepse kemi të bëjmë me jetën e njerëzve dhe kur bën fjalë për jetën e njerëzve, gjithçka tjetër del në plan të dytë. Së dyti që qeveritë kanë filluar të veprojnë më shpejt dhe jo më vonë dhe në mënyrë konkrete për të mbështetur familjet nevojë, njerëzit nevojë. Dhe së treti me njëherë zhvon lëvizje mekanizmi për ekonominë dhe kjo që nga vendet më të pasura që kanë derdhur triliona, miliarda, qindra miliona, e deri tek vendet me ekonomi të ngjashme, madje edhe më të vogël se tona, si Kosova dhe Maqedonia, që kanë vënë buxhete 3 herë, 4 herë, 5 herë më të mëdhenj në dispozicion të shëndetësisë, të njerëzve në nevojë dhe të ekonomisë, se çka vën Shqipëria. Kaq mjafton për të krahasuar dhe për të treguar që jemi shumë brapa, që po bëjmë shumë pak. Dhe ky është edhe fokusi i gjithë qëndrimeve tona gjatë gjithë këtyre ditëve. Prandaj jemi këtu në këtë bisedë sot, jo për të bërë debat me qeverinë, jo për të përgjigjur sulmeve të pa justifikuara, pa bukë, që nuk sjellin as të ardhura në xhepat e familjeve të varfruara, as bukë në tavolinat e fëmijëve të voglueshëm shqiptar, po vetëm irritojnë njerëzit, mërzisin njerëzit, që s'kemi pse t'i mërzisim. Përkundazi ka mundësi t'ju lehtësojmë pak. Ju themi që fal sakrificës tuaj do ta kalojmë edhe më lehtë, që do ta kalojmë këtë gjë, do vinë ditë më të mira për gjithë. Hajde bëjmë të gjithë bashkë, po të gjithë ama. Jo, shumica popullit sakrifikoi dhe një pjesë prej tyre të përfitojnë në kurriz të kësaj fatkeqësie. Dhe për këtë arsye kemi kërkuar qeverisë anulloj ato koncesione. Hiqi ato 100 milion euro si fillim nga shpenzimet publike, sepse nuk është koha për të bërë shpenzime të tilla në një vit të tillë. Shkurto shpenzimet e luksit tek qeveria, 40 milion euro, dhe ke një paketë mjaftueshme, të paktën sa paketa Kosovës për t'i ardhur në ndihmë shëndetësisë, për t'i ardhur në ndihmë çdo shqiptari dhe çdo familje shqiptare që vuan sot mungesën e financave, likuiditetin dhe në shumë raste bukën e gojës, dhe për t'i ardhur në ndihmë biznesit, se biznesi nuk mund të shikohet vetëm si një lop për t'i marrë taksat, sot është në vështirësi. Dhe kolapsi i biznesit do të thotë kolapsi i vendeve të punës, nuk do të thotë thjesht kolapsi i pronarëve të biznesit. Ka pasur disa sugjerime për ndryshimin e paketës fiskale, si duhet ndryshuar për t'i ardhur në ndihmë biznesit? Propozimet që ne kemi bërë fillimisht orientohen në radh parë në shtyrjen e detyrimeve fiskale dhe së dyti në lehtësimin e pezullimin dhe shtyrjen në kohë dhe në disa raste anullimin e detyrimeve fiskale për ato biznese që janë të mbyllura, apo ato që rrinë të hapura, apo ju është thënë që do të rrinë të hapura, po që është kot që rrinë të hapura se xhiro nuk kanë. Nuk kanë xhiro. Mund të lexoj me 10 mesazhe nga biznese që më thonë na kanë thënë rri hapur. E para punës që kemi rrezik infektimi, e dyta çtërrim hapur. Që i thua një gomisteri rri hapur, ku e di që do ketë 0 xhiro. Pse i thua rri hapur? Që të shkosh ti kërkosh tatimet, që të shkosh ti kërkosh faturën e energjisë, që të shkosh ti kërkosh faturën e ujit, që të shkosh dhe ti thuash nuk e të drejtë përfitosh sepse ti ke qëndruar i hapur. Kjo është mbyllësh syt. Të mbyllësh syt, të fusësh kokën në rër. Kjo nuk është detyre e administratorit e një familje të madhe në hall, që është qeveria.
Prandaj, masat e marra duhet jenë të shpejta dhe duhet prekin të gjithë ata që i ka prekur kriza. Bujqësia dhe gjithashtu edhe sektori i turizmit janë grupe cilat po preken tani, ma ka propozime Partia Demokratike për t'i ndihmuar këta sektor? Ne kemi përfunduar një paket për bujqësinë, të cilën do të jemi gati ta prezantojmë së shpejti edhe publikisht. Për turizmin problemi është dyfisht. Te bujqësia edhe njëherë, te bujqësia ka shumë rëndësi që një pjesë e mirë e atyre që janë prekur nga masat e ndërmarra për të kufizuar epideminë, po kështu të kenë rreth parë mbështetje minimale financiare, edhe njëherë po marrë shembullin e Kosovës, e cila i ka ndihmë bujqëve, fermerëve të vet, blegtorëve të vet, dhe së dyti t'ju jepet ndihmë edhe në logjistikën që është prekur për shkak të masave të marra, sepse bujqësia është një aktivitet, sikundër dhe aktivitetet tjera ekonomike, që ka shumë nevojë për shërbimet e tjera ndërlidhëse, të furnizimit me inpute dhe të nxjerrjes së produktit bujqësor në treg. Pra këtu nuk ka nevojë të bëjmë ndonjë shpikje, po mjafton të shikojmë masat minimale që ka marrë Kosova apo Maqedonia dhe mbi bazë këtyre masave edhe Shqipëria ndonse me vonesë të fillojë të ndihmojë fermerin shqiptar, sepse është në një gjendje jashtëzakonisht vështirë. Së dyti tek turizmi. Turizmi do të jetë një nga degët më të goditura, sepse në veçanti sa i përket turizmit që vjen nga jashtë, do të përballemi me diçka që me sa duket do të ketë pasoja në të gjithë botën. Ndërkohë që turizmi në Shqipëri, gjysma e vijës bregdetare është goditur dhe nga tërmeti. Ne të anulluar, apo? Prandaj, në planin ton afatmesëm, se kjo është afatmesëm, po sigurisht nuk do ta lëmë pas dore, duhet të shikojmë të gjitha mundësitë për të mos lënë të fiket ky motor i rëndësishëm i ekonomisë shqiptare. Dhe pa diskutim një nga thekset këtu është dhe duhet të jetë edhe tek turizmi i brendshëm. Pra, kur të vi dita, e cila shpresojmë të vi më shpejt dhe jo më vonë, po që për cilën duhet të jemi shumë të kujdesshëm, që këto kufizime dal nga dalë të lehtësohen dhe që është në bindjen e ekspertëve tanë shumë herët për të folur për këtë, sepse rreziku është akoma i madh dhe kurba akoma nuk ka arritur kulmin. Po kur ajo ditë vi, duhet të nxisim sa më shumë konsumin e brendshëm në tërësi dhe në veçanti sa i përket turizmit. Ndërkohë që masat që kemi propozuar për biznesin në tërësi duhet të aplikohen me urgjencë tek turizmi, sepse po dëgjoja dje një zonjë, administratore një hoteli në Tiranë, e cila pothuajse me lotë në sy thoshte po ti më kërkon detyrimet mua në një kohë që un kam 3 javë i mbyllur si aktivitet dhe nuk arrit dot të gjeneroj asnjë qindark. Si mund vish të më kërkosh detyrimet paraprake, kur e din fare mirë që unë jam 3 javë i mbyllur dhe me gjasa do të jemi mbyllur dhe të paktën 3 javë, mos edhe 3 muaj të tjerë. Pra këtu kërkohet një ndjeshmëri shumë e lartë dhe kërkohet një bashkërendim. Ajo që kemi kërkuar dhe vazhdoj të kërkoj është ta trajtojmë të si një familje. Pra qeveria të ulet me biznesin. Dhe po të ulet me biznesin e ka më të thjeshtë kur kemi kërkuar mbylljen e fasonëve, si dhe të tjerëve që janë në sipërfaqe të vogla dhe të mbyllura. Ju kemi kërkuar po kështu të ulen me përfaqësues të biznesit. Sepse mund gjenden zgjidhje. Disa mund të jenë në pamundësi reale, totale të pagesës, disa mund të jenë mundësi të kufizuara. Mund gjetë një zgjidhje, 20 me 80, 30 me 70, gjysmë për gjysmë. Një zgjidhje realiste, sepse kjo është një hall i madh që i ka zënë të gjithë. Dhe kjo mund zgjidhet vetëm duke i dëgjuar të gjithë dhe duke i kërkuar të gjithëve të kontribuojnë me aq sa kanë mundësi, jo duke e shtyr përgjegjësinë. Dhe duke thënë merruni vetë, zgjidheni vetë në asnjë mënyrë. Dhe ma shkak edhe një herë që akti normativ i modifikuar, se në fillim u duk ndryshe, po tani është modifikuar, prapse nuk e zgjidh problemin, as qiramarsve, as qiradhënësve. Qiramarset kanë nevojë për mbështetje financiare. Shtyrja me 2 muaj nuk është zgjidhje për ta dhe nuk është zgjidhje as për qiradhënësit. Tani të gjithë janë pjesëtar të familjes, të gjithë kanë nevojë për ndihmë. Sigurisht jo të gjithë njësoj, dikush që është në kushte më të goditura, më të këqija ekonomike ka nevojë për më shumë ndihmë dhe për ndihmë më shpejt, por gjithë kanë nevojë të trajtohen si anëtar të një familje. Dhe në veçanti, të gjithë shqiptarët meritojnë të trajtohen si të nënës. Jo vetëm një grush njerëzish që siç e thash edhe sot mbajnë në duar 12 kontrata, 10 veta mbajnë në duar 12 kontrata me një vlerë 120 milion euro. Kjo duhet marrë fund menjëherë. Këtu nuk ka vend as për mirë kuptim, as për shtyrje,
as për zvarritje dhe as për propagandë. I përmendët aktet normative. Këto ditë po ndeshemi me aktet një pas njëshme normative në kushtet që ndodhet Shqipëria ku institucionet e drejtësisë nuk janë funksionale. A mendoni se ndoshta i drueni në të ardhmen, keni ndonjë lloj frike se mund të kthehet në normë? Nuk ka si të kthehet në normë, por është një instrument i cili jepet qeverisë në kushtet e fatkeqësisë natyrore. Po jepet për të përdorur me proporcionalitet dhe me objektivitet, që do të thotë për të përdorur aq sa duhet dhe për të përdorur për qëllimin që duhet të arrijë. Pra, nëse qëllimi është në këtë rast të ndihmosh qeramarsit, ky qëllim nuk do të abuzuar për të ushtrirë në fusha tjera apo në mënyra tjera që dëmtojnë një pjesë tjetër të popullsisë. Proporcionalitet do të thotë që në këtë rast qeveria ka drejtën që parat e taksapaguesve që administron ajo, se janë parat e shqiptarëve, se janë parat as të mijat, as të dramës, as të PS-s, as të PD-s, janë parat e taksapaguesve shqiptarë, janë lekët e tyre, që këto lekë ti rishpërndajnë në mënyrë tillë që të shkojnë tek familjet e nevojit, të shkojnë tek njerëzit e nevojit, duke përfshirë te qeramarsit në pamundësi pagese. Këto janë pushtetet që u jep ligji i fatkeqësisë natyrore autoriteteve dhe këto duhen administruar me kujdes të madh, pa protagonizëm të tepruar dhe mbi gjitha me një kokë të kthjellët, me këmbë në tokë dhe me një synim për të shërbyer njerëzve, për të shpëtuar jetën, shëndetin dhe ekonominë e vendit. Gjendjen e lirive civile në kushtet e fatkeqësisë natyrore, si e vlerësoni? Është domosdoshme në radh parë që media të bëjë punën e saj e papenguar. Sigurisht me përgjegjësi, por e papenguar, sepse nuk ka armik më të madh për një shoqëri në kushte të tilla apo në çfarëdo kushtesh, sesa mungesa transparencës apo mungesa informacionit. Së dyti, të gjitha lirit e tjera të cilat kufizohen për shkak të situatës, duke përfshirë lirinë e lëvizjes, lirinë e sipërmarrjes e tjerë, të gjitha këto kufizime në kushtet e fatkeqësisë natyrore ngarkojnë shtetin me përgjegjësi për t'u ardhur në ndihmë njerëzve. Natyrisht përgjegjësitë do të zbatohen në përputhje me kushtet e Shqipërisë dhe pa diskutim që qesja jonë nuk është qesja e Amerikës apo e Francës apo e Anglisë, po është paktën dy fishi i qesës Kosovës dhe këtu nuk ka vend për një paketë që është 3 herë më e vogël se Kosova dhe që akoma s'ka nisur të zbatohet. Dhe thirrja ime është mos të humbim asnjë sekond kohë më, po të kemi një paketë zbatueshme që e ndjejnë familjet që tani po ndjejnë dhimbjen e pamundësisë për të paguar, e mungesës të ardhurave, e mungesës së punësimit, e bizneseve të mbyllura, tani të fillojnë të ndjejnë edhe lehtësirat, edhe mbështetjen nga të njëjtat autoritete që kanë përgjegjësinë për të kufizuar këto drejta, duhet vinë edhe ndihma për këto drejta të kufizuara. Dhe kjo do të ndodhë menjëherë dhe pa vonesë. Vonesa është jo thjesht e pafaqshme, po do të kushtojë rënd, do të kushtojë mirëqenie, do të kushtojë shëndet dhe jetë shqiptarësh. Dhe kjo është e papranueshme. Zoti Basha, kjo situatë e vështirë me cilën po përballet vetëm Shqipëria, po i gjithë globi sa e ka ndryshuar targetin e politikës në Shqipëri. Ju vetë keni paralajmëruar prezantimin e programit ekonomik të Partisë Demokratike. A ju bën kjo situatë që ta rishihni edhe një herë atë, ta ndryshoni, ta risillni të ndryshuar këtë platformë për nesër në qeveri? Pa diskutim, puna për rishikimin ka nisur tashmë për më shumë se 2 javësh. Dhe ky është një proces i cili do të vazhdojë. Por tani gjithë fokusi dhe gjithë vëmendja duhet të jetë tek përballimi i kësaj situate. Duhet të jetë tek mbrojtja e jetës së qytetarëve, duhet të jetë tek investimet në shëndetësi, duhet të jetë tek testimi masiv për ndërprerje zinxhirin e infektimit, në mënyrë që sakrifica e njerëzve mos shkojë kot, duhet të jetë te mbështetja e njerëzve në nevoja të thella ekonomike, të cilët të futur në javën e 4 të kësaj situate realisht po përballen me vështirësi të jashtëzakonshme. Duhet të jetë tek një frym sa më pozitive dhe shpresdhënëse për njerëzit, larg kërcënimeve, larg instrumenteve thjesht dhe vetëm represive, por edhe instrumenteve që ndjellin shpresë, forcojnë pozitivitetin në shoqëri për ta kaluar të gjithë të keqe si një familje e përbashkët. Dhe jo vetëm fjalë, por dhe akte konkrete. Mbështetje financiare e cila deri më sot ka munguar dhe e cila nuk mund zëvendësohet me norma të turbullta, me norma kundërthënëse dhe me norma të pazbatueshme. Në mbyllje keni një mesazh për qytetarët shqiptar? Pa diskutim. Kam gjithmonë një mesazh për bashkëqytetarët e mi kudo ku janë, e që po na ndjekin, e t'ju them që në radh parë që jam shumë krenar me shkallën e lartë të vetëdijësimit dhe disiplinës shoqërore që kemi treguar. Në disa raste edhe më të lartë se vendet tjera të familjes tonë europiane që tregon që jemi
një komb, një shoqëri me vlera. E kuptojmë që kjo që po bëjmë është një sakrificë për ndihmuar dhe shpëtuar jetë njerëzish, shëndetin e njerëzve. Sot në mëngjes më bëri shumë përshtypje dhe pak më vonë edhe postova në faqen time të Facebookut një mesazh që ishte postuar në qytetin e New Yorkut, i cili për fat keq është sot ndoshta qyteti më i goditur në botë. Po. I cili thoshte pak a shumë që kur i shohim rrugët tona bosh, kur i shohim hapësirat tona publike bosh, nuk duhet mendojmë që është fundi botës, po duhet mendojmë që është akti më i madh i dhëmshurisë dhe i dashurisë njerëzore për njëri tjetrin, që këtë po e bëjmë për të shpëtuar jetë, që këtë po e bëjmë për prindrit tanë, po e bëjmë për ata që janë në shëndet dobët. Dhe në këtë kuptim, jo vetëm që nuk është fundi botës, por është akti më i paprecedent, më i pandodhur ndonjëherë në rrezull i dashurisë njerëzore dhe i kujdesit për njëri tjetrin, për familjen, por edhe për ata që nuk i njohim, që mund mos i takojmë kurrë. Pa diskutim që kjo krizë do të dëmtojë, do kushtoj jetë njerëzish, do kushtoj shëndet, po kushton e do të kushtoj papunësi, mbyllje biznesesh. Por, duke bërë maksimumin gjithë së bashku, këto ditë të zeza do të mbarojnë dhe ne do të kemi mundësinë të shohim prapa dhe të themi që së bashku si një familje madhe bëm gjithë shka që mundëm dhe fal asaj që bëm, sot kemi dalë nga kjo krizë me më pak humbje, edhe më të fortë, edhe më afër njëri tjetrit. Dhe për këtë dua t'i falenderoj nga zemra, e di që jeni në situatë shumë të vështirë, e di që mbyllja, izolimi ka edhe aspekte tjera, jo vetëm të vështirësive ekonomike, po edhe të vështirësive psikologjike e tjerë, por le t'i japim kurajo njëri tjetrit. Kjo do të mbarojë një ditë. Le të bëjmë gjithçka që kjo ditë të vi me sa më pak kosto për shoqërinë, me sa më pak kosto për dashurit tanë. Ndaj dhe thirrja ime ndaj qeverisë është që kësaj sakrifice të qytetarëve ti përgjigjet duke sakrifikuar gjithçka që nuk vlen për këtë krizë, nuk vlen për shëndetin e qytetarëve dhe për ta çuar atë në drejtim të qytetarëve, në drejtim të mirëqenies tyre, në drejtim të shëndetit tyre, në mënyrë që në fund të kësaj krize të gjithë të jemi ballar dhe krenar për mënyrën se si ja dolëm të përballemi, të shpëtojmë jetë njerëzish sa më shumë dhe ta kalojmë këtë të keqe duke ardhur edhe më fort, edhe më bashk me njëri tjetrin si një familje madhe. Zoti Basha, më lejoni t'ju falenderoj edhe një herë për intervistën. Edhe unë dua t'ju falenderoj ju dhe gjithë kolegët tuaj dhe median shqiptare për punën e jashtëzakonshme që po bëni krah për krah me heronjtë e kësaj krize që janë mjekët, por edhe me të tjerët, me policinë, me punonjësit e rendit, me punonjësit e sektorit privat që po kryen shërbime esenciale, e t'ju uroj dhe ju shëndet, forcë dhe kurajo për ta përballur sa më mirë këtë krizë. Faleminderit, të gjithë bashkë do t'ja dalim. Ishim me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, në këtë intervistë drejt për drejt në Radio Televizionin Ora. I ka ardhur fundi dhe kësaj hapësire informative, ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, bashkë mirupafshim.